Boneve Gjakuva dhe Roni Ferr kanë zyrtarizuar marveshjen e bashkëpunimit për 10 vjet. Të pranishëm në këtë ngjarje ishin zyrtar komunale pjesëtar të tjerë të komunitetit, të cilët fillimisht u njoftuan me punën në ambientet e Boneve Gjakuva. Pas nënshkrimit të marveshjes edhe zyrtarisht Tar Bërleshi nga Boneve Gjakuva, tha se kjo do të jetë shtys të vazhduhet puna dhe të zgjerohet ndikimi në komunitet. Shumë rëndësishme me kuptu rolin e Bonevetit si shërbys komunitar, si institucionit cili ka të mirë në përgjithshme në mend, edhe Roni Ferri ka me japë mjetet jo vetëm financiare, po edhe ekspertizën, që jo veç me bo punën që kema qenë duke bo tash 10 vite, po edhe më zhvillu edhe me vendos Gjakovën edhe trejnë dhe fëmijët e Gjakovës në një mundësi të njëjtë si kur fëmijët e trejnë këtë botën. Ndërkaq, drejtori Gent Lojçi nga Roni Ferr tha se vizioni Bonevet ka bërë që të zgjerohet ky bashkëpunim, pasi që dëshira të dyja palëve është të kontribuojnë për të rinjtë. Me Bonevetin na kemi një bashkëpunim afat gjatë ku vazhdimisht shkëmbejmë ide dhe kemi pas relacione. Vizioni që Boneveti e ka dhe impakti që ka pas sidomos të rritë na ka nxitë edhe neve, kemi pas si motiv që me kontribuojë sa do pak në mënyrë që kjo me pas efekt edhe të rinia dhe të shoqënia. Edhe po besoj që me donacionin që na kemi dhënë sot kemi qenë një mundësi e mirë, ku CNC-ja që na kemi dhëruar si donacion është prej teknologjive më të fundit, edhe secili ri që kemi pas fatin më ardh në kursin këtu, atëherë kemi pas të njëjtat privilegje që i ka secili i ri që është edhe në vendet më të zhvilluara. Marveshja në shkruar sjell benefite edhe për Bonevet, por edhe për Roni Ferr, tha koordinatori rjetit Bonevet Lek Zherka, duke shtuar si investimi të të rinjt do e mos do të rikthehet kontribuesve. Unë mendoj që ky kontribut i sodit është një shembull shumë i mirë, jo vetëm për Bonevet Gjakovën, mirë për të gjithë 5 qendra tjera jashtë Bonevet Gjakovës, që mirë për krah edhe mirë bashku vizionit tonë, sepse në fund ditës këta tri herët të sovon do t'i kthejnë industrisë, do t'kthejnë bondën marës vetë mirë, po do t'jenë bashkëpunëtor shumë të mirë të kompanive në fjallë. Qendra pare Bonevet është themeluar në vitin 2014 në Gjakov, duke u bazuar në ndikimin pozitiv, kjo qendër më pas është hapur edhe në Prishtin, Kaçanik, Kamenice, Mitrovic dhe pritet të zgjerohet në të gjitha rajonet kryesore të Kosovës.